Mirë po Institutit Kombëtar që në ditët e para, po them pas zbulimit të reagenze për diagnostik laboratorike, ka vënë kontaktet me organizatën botërore të shëndetësisë dhe me laboratoret prestigjioze të Evropës, në cilën ne kemi bashkëpunim të ngushtë, që në rast të paraqitjes së një rasti të dyshimt dhe ka nevojë për diagnostik laboratorike, të dërgohen menjëherë përmes postës së shpejtë dhe të diagnostikohen brenda ditës. Kjo do të zgjasë deri nesër pas nesër, sepse për 2 ditë organizata botërore do të sjellë në Kosovë primerët original për diagnostikimin e koronavirusve. Në anën tjetër, kërkesa jonë urgjente që është bërë, do të furnizohemi me kohë, me sasira të mjaftueshme të reagensve për diagnostikim.